из Гранча, проводился в Европян, это партнер Ганис, в Европян, Паш, в Чендраве. То, что это презентуем проекты не ли, что как и было на... Гушта видит в Дюне штат Унгир, в общем, как уж был актив, да, ты плавал, как думаю, это будет. Проекты с готовят на Чендраве, это тут транслировался в третьей и квадру на институт Европян Пашма. Чолими проекти тоа што ќе се супермари на Шибрид, со мет, ми инструмента иноватив, ќе тоа бе мнато конкурушме на трек на Шибрид Порден район. Ето проект ќе се викот, прочен тек книг да то сакт ме донатори, на програм и Интерек Балкан Мед. Програмите ќе бе ми драйо нан, тоа комисион е европеан, да нека раз ка ни лови шкири, да ни бъдаве, ќе лаги на ме здео по феми, да е бъдаве то Балкани, како ти ме джертати. Prandaj, për të projekte përfshirë do të kemi përveç The Usual Suspects, Shqipëria, Greqia, Macedonia, edhe Bulgarinë, dhe një kohësisht edhe Qipërën, sepse është program i rajonit të njësë dëmë dhe të Balkanit një kohësisht. Edhe qëllimi projektit edhe për që në regullë në prioritetet e bashkimit Europian dhe me gjuhën e programit konkret është të ndihmojmë në rritjen e konkurrueshmërisë, ndërmarrjeve apo supermarrjeve të mesme dhe të vogla në rajon duke ju ofruar atyre mjete konkrete për të bërë inovacion dhe shërbime të cilat do të ndihmonin ato të prodhonin ose të introduce, pra të prezentonin produkte ose shërbime të reja. Fokusi i këtij projekti është inovacioni në SME, pra inovacioni në nivelin e kompanisë të vogla dhe të mesme. U sfida është aq më e madhe, por që ne si studiues nuk mundet të rim gjithkohë duke thënë që meqense s'ka dhënë, po e lëmë dhe s'po e brendim më fare si sektor. Do të thënë është hap shumë i mirë, faza për ne po tentojmë aq dhëna sa janë dhe sistematike, ndonë që janë rritën të ndërtuarja markave dhe patentave për kontekstin shqiptar, rezulton që ne tre qërejt në regjistrime që një kemi, kemi vetë në përbarna farmaceutike dhe për po temi një sektor shumë të ngusht të biznesit në Shqipëri. Gjithashtu një tjetër indikator është dhe indikator në gjithë me mjedisin sociodemografik, kërkohet të shikohet të pak popullsia dhe po të shikohet dhe nga analiza dhe nga të dhënat vjetre që ka një gjithmon një ullje të trendit të popullsi dhe nga periuda 2010 dhe 2016. Por këtë problematike shikojmë në fazë në pjesën e punësimit, duke parë që pjesa e të rrimve se në mos problematika në shumë është të sapo diplomuarit që janë po të mi përqinja me madhe e famësisë është të ka në një që përkasin të e kategorikë. Si kundër InnoPlatform është një përgjegj që targeton së me e që në dhimin inovacioni, vëllit e shmërë në rekryrë një sëri aktivitetesh dhe projekte tjera që janë të bashkë mënëcuar në bashkëmi e Europian, dhe është faktë të ne që një farë mënyrë e rezultatet e tyre të lidin në njëra tjetërën dhe produktet e tyre finale gjithse si të lidin njëra të tam një kapasit e building, pra në tim i të një infrastrukture që bashkon InnoPlatformi, Redu si një projekt të bashkë nacionë në bashkëmi Europianë si një projekt që mund të presin në vazhdim IT governance ose një qka e përgjashme.